Bashkimi Evropian nuk humb më kohë pas arritjes së marrëveshjes së orit më 18 mars dhe kërkon nisjen e hapave të parë drejt zbatimit të saj. Zyrtarët e lartë të Kosovës dhe të Serbisë takohen të martë në Bruksel për të diskutuar zbatimin e marrëveshjes së orit për normalizim të marrëdhënieve. Takimi ndërmjet krye negociatorëve atit të Kosovës Besnik Beslimi dhe të Serbisë Petar Petković konfirmohet më datë 4 prill nga zëdhënës si BE-s. Ky është takimi i parë që nga 18 marsi kur krerët e të dyja vendeve u pajtuan të zbatojnë planin e mbështetur nga perëndimi. Ata janë ftuar nga ndërmjetësi i Bashkimit Evropian për të quar përpara gjithçka që është arritur në orë dhe të fillojnë të bëjnë hapat e parë drejt zbatimit. BE pret që Kosova dhe Serbia të fillojnë sa më shpejt zbatimin e marrëveshjes së arritur, tha zëdhënësi Petar Stano. Sipas tij, të dyja palët duhet të vazhdojnë në zbatimin të shpejtë dhe në mirëbesim. Kjo është ajo për të cilin po punojmë, ka thënë ai. Propozimi evropian apo siç njihet më herët nga plani franko-gjerman, parashenjoi njëjtë të dokumenteve dhe simboleve, respektim të suverenitetit dhe tërësisë territoriale, si dhe palët të mos pengojnë njëra tjetrën në proceset integruese, por nuk kërkon njohje të ndërsjellë. Plani parashet gjithashtu edhe përmbushjen e të gjitha marrëveshjeve të arritura më parë, përfshirë ato për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë. Franca dhe Gjermania ndërkohë kanë bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë për zbatimin e marrëveshjes për normalizim nga ambasadorët e këtyre vendeve në Kosovë. Ai francez Olivier Guerat tha se pret që qeveria e Kosovës të nisë bisedimet për formimin e asociacionit të komunave serbe, ndërsa lideri i Serbisë pret që të respektojë obligimet që ka marrë dhe se në të kundërt do të ketë pasoja për të dyja palët, ndërsa ambasadori i Gjermanisë në Prishtinë shprehet optimizëm për zbatimin e marrëveshjes. Ai tha se Kosova duhet të respektojë pjesën që ka të bëjë me vetmenaxhimin e komunitetit serb në Kosovë, ndërkaq Serbia nuk duhet të bllokojë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare.